Brunin Taliçaj dhe Ariana Isaku, dy pedagoge të degës së turizmit në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, kanë sjell për vizitorët që vizitojnë qytetin pakës nga Shqipëria e para viteve 1990. Ekspozita muze, turist të përgjuar, është hapur në lagjen me numër 11 të Durrësit në shtëpinë e familjes Mima. Mënyra e konceptimit të këtij muzeu, që kthen pas në vitet e diktaturës komuniste, ku përgjimet nga sigurimi shtetit nuk i shpëtonin as turistët. Brunik Taliçaj tha se duke parë interesin e shtuar të vizitorve për Durrësin, menduan që përse mos të sillin dhe këtë pjesë të Shqipërisë nëpërmjet këtij muzeu. Aktualisht numri i turistëve që janë rritur në Shqipëri, ne menduam të sjellim për turistët anën e tjetër të turizmit, atë që të turizmit ndaluar të viteve 2015, historiku në Alp Turistit, si një entitet i vetëm i cili bënte pikërisht pritjen dhe përcjelljen e turizmit dhe shpëndarjen e tyre në territor, por njëkohësisht dhe mënyrën e ndalimit të tyre apo mënyrën e survejimit të tyre. Pra, gjithçka kemi bërë brenda kësaj shtëpie që ka simbolikën e një shtëpie karakteristike, e cila prezantonte jetën e asaj kohe, por njëkohësisht brenda një vendstrehimi, sepse kemi dhe vendstrehimin poshtë, ku turisti, domethënë, ndihem bashkë me zotët e shtëpisë të themi gjatë intervistës dhe sirenën e alarmit për të zbritur poshtë për të ruajtur nga armiqtë asaj kohe. Ajo tha se deri më tani ky muze ka tërhequr vëmendjen si të vizitorëve vendas dhe të huaj. Është pritur me interes edhe nga shqiptarët dhe nga të huajt. Kanë filluar ato, domethënë, shkëndijat e para, disa kanë filluar japin dhe të themi kujtimet e tyre ndonjëherë humoristike. Gjithçka është pritur me interes. Për sa i përket pjesës gjithë dokumentacionit e mbar nga arkivat e shtetit, por njëkohësisht nga autoriteti dosjeve. Në lidhje me kohën se sa do të qëndrojë i hapur ky muze, ajo tha se të paktën 2 muaj, por kjo varet nga interesi i treguar. Besoj 2-3 muaj, por mund të jetë edhe më tepër, varet nga pjesa e prezantimit ose pjesa e dëshirës së vizitorëve për ta vizituar atë. Në muze mund të gjesh prodhime tradicionale, mënyrën se si kanë qenë të ndërtuara shtëpitë, se si kanë qenë të areduara ato, kush kanë qenë elementët kryesorë të tyre e të tjerë.